Mu e shenjt për muslimane të erdhi të enjtën, e bashkë me të edhe ofertat e restorantëve për iftare. Por ndryshe nga vitet paraprake, si vjet, ofertat për një person gufuan me çmime duke kapur shumat e larta dyshifrore deri mbi 20 euro. Qytetarët thonë se gastronomët çdoherë shfrytëzojnë rastin në këso periudha për të përfituar. Për Ramazan e për Bajram me çmime të rritën, kur nuk. Tjerë dhe në bjën çmime të në rritën, shtohen. Je pak po bëha ki edhe 100%. Për dikë, edhe ajo që ofrohet nuk përkon me çmimin e menys. Kë ofrojnë shumë jaftushëm për çmime që i kanë ofru, po ta është e mbarët që a zgjedhin qytetarë që shë perceptojnë ata dojnë me shku a jonë që ato çmime që i kanë ofru. Përgjësien të nalë të shumë, të e pas të ndarin. Në tjetërën anë, ka të tjerë që mirë kuptojnë këtë bazuar në shtrejtimet e ndodhura. 17, 19, 20 për person, shtu që llogaritë krejtë që ato mi bo për një person në shtëpi sa të shkojnë. E një biznes në sheshin e kryeqytetit thot se bashkë këtë Ramazan nxorën oferta simbolike. Prej dhe tërë se fillën, që është me mishpule, gjitha i përfshin, me supa, salata, ambëlsia, kafe, ujtë, gjitha janë. Kurse edhe oferta menyja 2 është 12 euro, e 3 është 14, kurse menyja më e shtrejtë është 16 euro. Ata që e teprojnë me çmime sipas këtij janë biznese që punojnë veç me ushqime. Nuk kanë kafe, nuk kanë ëmbëlsirë, nuk shesin gjatë ditës, e to do të muajin në Ramazanet e shfrytëzojnë veç në mbrëmje. Ngritja për gastronomët është arsyeshme bazuar në koston e produkteve dhe inflacionin.